Gjendja paraqitet e rënduar në zonën e plazhit, veçanërisht në pjesën nga ura e Dajlanit deri në sektorin Apollonia, nga ana tjetër e trasës së shinave të trenit. Shirat e vazhdueshëm që bien kanë bërë që niveli i ujit në kanalin kullues të rritet. Rritja e këtij niveli jo pak herë ka shkaktuar dhe përmbytje të shtëpive pranë. Ky kanal që ka një gjatësi prej rreth 4 kilometra dhe përshkon gjithë zonën e plazhit, është ndërtuar në vitet 60 për të shërbyer si mundësi për kullimin dhe largimin e ujrave të rreshjeve drejt detit. Por për disa vitesh, tashmë, ky kanal është krejtësisht i bllokuar. Për më tepër, askush nuk ndërhyn për ta pastruar atë. Prej vitesh, kanali ujrave të larta e ka humbur funksionin e tij, duke u kthyer në vend depozitimi të ujrave të zeza të objekteve të ndërtuara në atë zonë. Njëkohësisht, objektet e ndërtuara i kanë zënë frymën kanalit, pasi themelet e tyre janë vendosur deri në bregun e tij. Sipas banorëve të zonës, pavarësisht se bashkia e Durrësit është vënë në dieni të gjendjes dhe është kërkuar që të ndërhyjë për të ndihmuar në disiplinimin e ndërtimeve përgjatë kanalit, asnjë veprim nuk është ndërmarrë deri më sot. Mos ndërhyrja në kohë autoriteteve përgjegjëse për pastrimin e tij do të shkaktojë përmbytje gjatë stinës së dimrit dhe gjatë stinës së verës do të kthehet në një vatër të prapjeve të infeksioneve.